kur bën denoncime, ha? Edhe kur bën denoncime, kjo duket, domethënë sigur në heshtje ka një, domethënë një organizim i çorganizuar. Në çfarë aspekt, domethënë për të keqen, organizimi që organizuar. Sepse, sepse na policia, domethënë ti ke këtu të njëjtën situatë, domethënë e ke edhe në prokurori. Edhe prokuroria mbyll syt për këto raste. Edhe gjykata mbyll syt për këto raste. Çka do të thotë në prokurori për shembull? Ti vetë si qytetar bën dhe denoncimin konkret. E çon denoncimin. Çdo lloj denoncimi që çohet për këto, po e çoj qytetari, po e çoj qytetari denoncimin, të gjitha janë mos fillim. Tieni të bindur për dash për lënë narkotike të tjera, më lëre thonë se kanë një hakmarrje, kanë një diçka ai, e nuk e marrin seriozisht. Duhet që ato kallëzime të vënë nga qytetarët. E dyta, ta mbaroj se ka, edhe kjo më merr mendje që ka rëndësi. Cila ka rëndësi? Fakti që mirë qytetarët nuk bëjnë. Po tek ne nuk bëjnë kallëzime as institucionet. Nuk bëjnë kallëzim as ata që e shikojnë është dukshme krimi, bie fjala, shtëpitë e barit. Shtëpitë e barit nuk bëhen në rast se ti, domethënë nuk merr shtëpi të shumta me qira. Dhe dikush me emër e me mbiemër merr 11 shtëpi me qira që lidh kontrata qiraje, lidh kontrata që s'kan qenë në të njëjtin emër. Më falni. Jo, me të njëjtën emër, me të njëjtën emër ti ke 11 kontrata, 11 kontrata me OSHE-n, me OSHE-n që pagon energji elektrike të shumt në ato kohë kur kultivohet kjo, me gjithë kursimet që bëhen e tjera me radhë, dhe ti si OSHE, ti e shikon vetë, domethënë ky njeri në 11 banesa nuk jeton. Ky, që janë këto 11 kontrata? Dhe ka thënë me që ka. Po s'ka njeri, nuk ka njeri 11 shtëpi tani, nuk është ne i dim kush i ka e kush nuk i ka. Atëherë, unë them që edhe këta, edhe vetë OSHE-ja, kur shikon numër të posverushëm kontratash që lidhen, ajo vetë japi sinjalin tek policia.